Jepi kodin profesorit, ta rregullon profesori për një Ka besim ai. Ta japi ty. Ai s'ka besim as te ty, as te unë, as te as Jepi kodin profesorit tani, për një sekondë e gjys profesori e bë TikTokun tatin. S'ka pidh motre me e prek më TikTok. Po s'do ai ashtu. Hare. Nuk do ai profesorit e baj këtë. Që i TikTok ti di vetëm ai, ai nuk do që lekët që merr në TikTok ti ketë vetëm ai. Po jepja profesorit TikTokun. Tani ta bëj profesori që ta kesh vetëm ti, edhe pastaj do të thot profesori, fut kët kodin edhe ndryshoja prap kodin ti. E po a e ka kodin ky pa pa pyete çik. A e ke kodin e TikTokut? Apo të kanë ta kanë hap në telefon? S'ka je, asnjë gjë. E kam, e kam, po më. Jepe profesorit, pa, jepe profesorit. E ke o jore, mos gënje, se ke. E kam, po Klevis. Nuk Po e ke bëhet pra. gjithë kjo luftë që të bëhesh ti njeri, o vëlla, se s'ka interes profesori këty, Po sa as zhurmë, Dajo, vëlla. as Ziguri, as se po i përmend me emra dhe unë se më vjet turp me i përmend, nuk kanë interes të tyre, shok. Po për të mirën tate dhe të familjes tate, shok. Ndoshta ti veten se ti e çun i ri se rrug kaj, po bëhet për familjen tate, shok. Se 10K e ke, nesër bëhet 20, pas nesër bëhet 50, pas nesër bëhet 500 ai. I kam thënë Renazar këtu e ka qko. TikTokun tend, Paypalin tend, bankën tende, lidhi të gjitha, bëj të gjitha ti, ti marrësh lekët ti, ti përdorësh lekët ti. Ai thot, po sikur të më bllokohet, po sikur të më mbyllet, po jo se më ka thënë mua ai kështu, po jo se më ka thënë ky kështu. Po po i do ku po hap Klevis. tjetrin më Klevis. Unë të thash, edhe ta them prapë dhe po llavos me ty, Lika mos dali këtu se ndryshe nuk e kemi mirë punën. Unë të kam thënë që o Klevis tash, na tregon ne si shoqëri që ti vëlla nuk do lëshosh centin dhe do t'i marrësh ç'a t'jep populli për t'i përdorur për mirë, që dhe ne thash të mundohemi të të ndihmojmë si shoqëri. Na thënë rregull, të ka ardhur Fabio Lala, të ka ardhur Kapo Pietro, të ka ardhur Dajua dhe e kemi diskutuar. Tani, madje edhe Goodfatheri këtu, edhe Jack Poti, edhe Pablo, edhe shumë çuna të tjerë, edhe Dopja, u shprehën vlla që do vinin lek për të të ndihmuar, në privat ore, jo këtu në publik. Ti më merr mua në telefon dhe më thoj, qa po bën? Duke pyeta si jeti se s'ta akari një. Qa po bën thoj ti se unë do bëj d d d d d d d. Po i ko bëj çfarë duash. Ç'po më duhet Se mua? Do ta rregulloj vetë në rregull, të rujt Zoti, e rujt Zoti të gjithëve. Jo, jeni në rregull jo, rujt Zoti. Do të i bëj unë vetë, e kam unë TikTokun tim. apo. Da rregulloj unë vetë atë punë, se si e rregulloj unë është puna Ore ime. Klevis, a e di si je në rregull me mua ti? Të më marrësh telefon me kamerë të më thosh profesor, jam tek X Bank, po tërheq kaq lek që bëra dje në TikTok. E ti tërheqësh me kartë. Aty je në rregull me mua. Kur ti të marrësh lekët e tua nga TikToku jot. Po jo të thoj dikush tjetër, po lozin punëtorët e mi me Klevisin. Se unë ja qiro pun pita ti ha gurmaz le të jetë kush dojë. Të ma thoj në sy, ja ha gurmazin ja shkërdhej motrën. Le Nuk të e jetë di kush unë dojë. qa, kush ka thënë e kush është, nuk e di unë apo. Edhe një herë, Kush e di Klevis, kush e di ti? nuk jemi punëtorët e askujt, di unë? ti dëgjoj mirë. Ha, kush nuk e Të kush e ha di këtë gurmazin gjë? të qiro, pse ti kur je aq sa Po, varesh qenë nga fare, lekët e president, Klevisit, kush- unë të se qi ti fare motrën kush të ha e ka gurmazin. Të qi motrën të ha Se e gurmazin. di ky o kush i ka thënë ti, ku dëgjoj unë. Në qoftë se ti aq bobe sa jeton me lekët e këtij, që ky s'ka bukë të haj, unë ty të qi motrën ore, në qoftë se ti je shprehur për mua dhe për çunat ore. Të shkërdhej motrën të ha gurmazin, ta qi rob. Qoftë se je kaq shtrim ti që jeton me lekët e këtij dhe shprehesh kështu, nuk jemi punëtorët e askujt në orë, të qifsha rob mu pidh. Të shkërdhej motrën, të ha gurmazin të qi rob. Se po ha lek nga një njeri që nuk ka kapacitetin për t'i ndarë gjërat për veten e vet, dhe kjo ma caron. Ne i flasim për mirë, ky se ku hyshte, shkallon, s'kupton me. Në duhen video tot virale, të dhjefsha mu në video, në videot me shumë shikueshmëri, kush të gënjeu tyre? Të ngraça hallvën. As që s'më gënjeu valla. Po ç'i do video ti ore hallvan ngre? Paguhem o vlla, se ashtu e kam të ndërtuar faqen unë. Që në Paguhesh fillim. ti? Me zero followers, apo kam 100k valla. Ëh, paguhesh ti nga sa lek merr ti në muaj nga videot që? Po varet sa viral bëhet e Po video. sa merr e vlla? Sa merr në muaj nga videot që hedh? Aty shtohen të totali, çe thonë. Po sa merr nga videot që hedh o vlla? A di llogarit jo, a e ke TikTokun tënd ti? O, Sa vlla, dhe në fund të muajit tani- në video qef. Dëgjo vlla një sekond. Ha. Rujt Zoti ty, të gjithë fratellot, jeni në rregull, do ta rregulloj vetë unë këtë punë. Se si do ta rregulloj unë s'e di, di unë. Po pse pse ke kaq kohë që s'e rregullon? Ha? Pse ke kaq kohë që nuk e rregullon? Se kam dhe unë edhe punët e mia, hallet e mia. Ke hallet e tua, punët e tua. Po. Edhe nuk e rregullon dot. Re, zoti Çela, ne nuk të kemi asnjë lloj borxhi, re, fare. Ore, po s'na ke, s'ta njëri gjë. Po, Ore, Jam një kesh me mani, ore, çuna. Ky, tani unë jam, unë jam që djalë, jam djalë i keq unë. je. Je, o ta them unë, do, do ta them me argumenta pse? Pse jam djalë i keq? Sepse kur je takuar me ata dy personat që janë munduar të të rregullojnë TikTokun me PayPal e me kështu, u ke lënë të kuptojnë që nuk ke besim tek ata. Te kush nuk ke besim ti? Ke mundësi të vish në privat? Te kush nuk ke besim ti? Tek Dajua. O e këtë vis, Ke mundësi të o vish këtë privat vis, apo? Ke besim te Dajua ti? o këtë vis. Po si ka mundësi ti u sjellë ti, mas Dajo- jave, vlla? Qa presioni Vlla, ke? nuk do, të një unë e kam këtu te TikToku im këtu, nuk do humb këtë TikTok valla, se mezi kam Po të arrit. shifsha TikTokun mbylla, do me t'i thonë tani të gjithëve këtu me të bo vetëm blok, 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 report edhe ta humbësh, si TikTok këtë. A? A do ta humbësh si TikTok këtë? Ta bëjnë blok, ta bëjnë report gjithë dhe e humb ti këtë TikTok. Ma bëjnë mua report të gjithë. Por, O, Pse Azar, çfarë e kam merr, bërë? e merr skiç ajo. re. Ta kam bërë unë që të ma bëjnë report mua. si që kam bërë? Po po ma TikTok me po tall trapin tjetrin me ty, shok. Qa Unë halli ke ke? ti o vlla, unë paguhem për këtë kur ka shoh vlla. Qa Dhe rregulloj paguhesh? vetë po them unë vlla. të- Qa paguhesh ti, Komandoj mos unë ty ke o visë, Nazar. Ore se ti po më drejtosh mua, të komandoj unë ty o vlla. Ore, Jo, mu mirë, s'ke ke, qa më komando ti, o vlla. As unë ty s'kam qa më të komandu. Po, muhabeti është se ti the po, kam këtë TikTokun, kështu kisha ca halle para jave. Tani jam vetëm vetëm, a the kështu, e ishe ti, e ishe ti. Ore shumë e thjeshtë është doni futeni me mua të lozni o vlla, se s'dua Ore, sherre. vlla, po është shumë e thjeshtë, më se s'ka Nuk ndonjë dua gjë. sherre, do ta rregulloj vetë këtë TikTokun tim këtu, do ta rregulloj vetë. Kur ta rregullosh do futemi. Okej, në rregull. Vazhdojmë. Kur ta kur ta rregullosh, valla na thuaj. Vetëm mos na sha, mos na ofendo, se mos Po qa, kush me Po kush qa të jo, shati më, kush të shati më, qa jena në Po ordiner, çaj, unë po them atë që shoh. Atë që është, atë që ma cajron. Aq. Si do të shak jena në ty, qa e di qa jena në plera me të shajt ty. Nuk e di unë a ka frikë çka ka na ai personi që i ka Po adresën. Klevis, nuk jena si këta S'kam ne që asnjë frikë në asnjë unë, o vlla, se ma fiksuar. Frikë, jo, po ke frikë. Tjetër jo, presioni Po jo. ke frikë, të bën presion ai ndoshta për adresën. Asnjë s'më bën presion. Po jam se i ke i qetë bord. komplet. Po se i ke borxh. Asnjë, thjesht nuk di të marr vesh na PayPal-in ato budallëqet, nuk di s'marr vesh. o. Se Po s'kam mirë. pas asnjë PayPal që të kem sot. Gjoj sekondë. Nuk marr vesh, o vlla, jam out. Mirë, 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 mirë. Do të bëj një pyetje unë. Ë, Dajon ti e ke njeriun tënd, se unë e di që Po. keni të bëni amisie. Tani, Dajos i besoj unë me sy mbyllur që nuk e njoh. Ai sa që e njeh ti. Dakor? Ti shprehesh dhe i tregon mosbesim Dajos, nuk i beson ti Dajos? Ha? Ore vlla. Bëra tek ai TikToku 1300 unë sa janë atje. Po, Ha? po. Tani të dëgjoj, nëse më ra telefoni. Marr dhe borxhe unë vlla, te dyqani të keqen vllai. Merr borxhet e dyqanit. Se s'po bëj miliona unë këtu miliarda, vlla, se Po si bën ti se i Po, merr ai exagjero një, ka si merr ti. Ore ke bërë 1300 euro ti me atë adresën e re. Sa ditë ke me adresën e re? Po, aty është janë aty. Sa ditë ke? Sa ditë ke që ke hyrë me atë? E që s'ja po të bëjt kot kjo. E zgjasu muhabetin kot, e? Tre Jo, ditë, po flet. 1150 euro. O vllai. O këtë visu. Sa lek duhen ty për javë? O vlla, ta mbyllim këtë temë, do ta rregulloj vetë këtë TikTokun tim edhe ju jeni në rregull, o, ju jeni Të në rujt rregull. zoti vlla. Të rujt zoti. Doni të futeni me mua mirë, doni prapë shok ju kam. unë. E Jo, shok jo. jena dhe ne, vlla. Po ne për të mirën tate po bëjmë, se s'na intereson. Levis, ë ka disa gjëra vlla. Që ti duhet ndonjëherë vlla të çohesh për veten tënde dhe për familjen tënde të tregosh atë rolin e burrit vlla. O Dragon, s'bëhet fjalë vlla. Ka, ka disa raste vlla që ndonjëherë duhet të çohesh edhe t'i kuptosh gjërat dhe situatat. Tani ne po të flasim për mirë. Ti vlla po na e merr për keq. Oktavis, po ti, Oktavis, ti për një javë me atë TikTokun që thu s'bën, ke marrë ke marrë 1100 euro, 200 euro. Njerëzit, familjarët tonë, njerëzit Shqipëri, Po. Kushërinjtë e mi, kushërinjtë e tu, familjarët tanë, familjarët e profesorit, me një milion lek shtyn mujin, o Klevis. Aty janë, ose s'i kanë tërhequr. Aty i ke. Po ti do i tërheqësh, ti do i marrësh, nuk i merr njeri. A të tha Fabilala, do vi unë, do t'i jap lekët në dorë edhe t'i marrë. Ja rregulloj unë, thot Keshmani, të gjitha. Lidhu fol me Keshin privat. S'ka besim te Keshi, se Keshi është të bo golin. A është OTR, nuk... është OTR, i të bo golin. Po mirë, ai, ça lidhje ka? Ore Klevis, ore vlla, një gjë nuk kuptojmë ne. Ore, kaq, kaq nuk e kupton, o vlla, që duhet të kishe Gjërat shumë në terezi dhe po s'ke asgjë në terezi. Po e di, kaq nuk e kupton që je gabim, kaq kohë. Po mirë, s'kam gjë në terezi, e mora vesh edhe. Shumë, ore Klevis. Do ma thoni 10 miliarder ju mo tani. Do ma thoni 10 miliarder. Pa kallet e mia kam unë tani valla. Kam unë kapacitet tru të merren tani, e kam trurin full fare. Jo, jo. Janë ato 1300 që janë bërë atje. Po i treq dot unë ato, s'po i treq dot. Si s'i treq? Po s'po i treq dot. Mos mos i trash tani mos e ndryshon muhabetin te mos mos kërce nga se je me njerëz të shtëpisë desha me thonë një fjalë. O shok, burri i botës të thot, t'i jap unë lekët në dorë, i marr unë ato lek. Fabio Lala, ai që të vjen te shtëpia, që të erdhi para një jave të fali 500 euro, ai të vjen prap. Ky do sot ore sot, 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 sot. A do tani? A do me ta sjell tani Fabio Lalën? Me t'i marrë lekët. Ta vëjmë sede, të t'ja kërkojmë ner tani t'i hypi makinës edhe pse ka 4 ditë rrugëve për punët e veta, hallet e veta familjare, për sedër, për me ta vërtetu ty të vjen dhe sot ai. Edhe tani, tani të vjen. Jo vlla, jo do ta rregulloj vetëm këtë do ta. Ah, do e rregullosh vet. Do rregulloj vet këtë ti. Po, po. Ti e di vlla se ti vet o, o Kleviso. Gomarin e, e nxjerri Zoti nga balta. Sa do sa do të mundohesh ti me ma nxjerr gomarin tim, unë po si thash unë hysh tati të pidh motrën nuk del ai. Po ta zgjidh vetë këtë të TikTokut tim. S'mund ta lë unë këtë Po, ti TikTok se do i thonë po ysht, fllove gomarit sa tat. mezi kam arritur, është Ore të I trupa shish, shtatit. o, o Kleviso, TikTok është vari karë. TikTokun e ngre prap ti. vlla. Nuk është tik- nuk është ky TikToku jot i famshëm, je tjerë. Nuk Po është po, ky që po, po, si i kam bërë unë këto, ore, djali. Ore, po i bëjmë prapë, ore, siç i bëre 10.000, ne, po të kishe ne të 3 ditë do kishe pas 15.000. Ere, Pablo, po s'po kuptojmë gjë, ere, vlla, ç'a po bëhet. S'ka gjë, le të dal unë legen, shani mua, s'ka problem, vazhdoni jep. Unë jam më legeni, unë jam më shkërdhata, unë jam më i Ore, degeneruar. nuk je ti legen. Ka problem fare, vazhdoni pshani Ore, mua. Klevis, ore vlla, me të thonë drejtën nuk Klevis, mu s'më Unë vje jam, keq. valla, unë, vazhdoni, vetëm O, pshani zoti vetëm Çela. mua, s'ka problem. O zoti Çela, mu s'më vje keq për tyre. Fare, Për ty ik. s'më vje keq fare se ti je çun i ri. Kam bo dhe unë gabime edhe për mu s'i ka ardhur keq. Kam fajin unë. A kupto? S'ka I problem. kam la gabimet në kurriz tim, po të paktën shyqyr Zotit kanë k- none babe njerëzit kanë qenë mirë. A kupto? Ore, po shani, o shani, s'ka problem. Kurse ti Jepni, je tu i bravo, bo dom njerëzve që kenë shtëpi është. Tani vazhdoni, thoni ku marrë 5 7 Po, Do thoni çfarë doni, vlla, ik një sekond. Profesori që, po sa e muna familja në këto Po ik tani mo ik. Ik se këta me këto komentet çu e kanë apo, se shajnë çdo njeri se mos e shajnë vetëm. Po nëna, mua. po çfarë faj ka profesori më nëna? Të gjithëve na shajnë këta, po këta po Ka shajnë pik në faj Terezën, profesori, po shajnë profesori është u mundu me, me ta fut Ismail djalin Qemali po rrugë shajnë drejt. Çfarë faj ka? S'ka Skënderbeu, pik po faj. shajnë figura të mëdha, jo ne. Hajde, piçke, se më zojde. Tani o vlla, këta që kanë gjithë me i menjë, o vlla, s'ka. Unë ta- unë ta rregulloj vetë këtë. Pas ka kthim o profesor. Prandaj i thash unë Nazar që ndonjëherë duhet të çohet, edhe të thoj, opa, se bëhet kështu. Ore Klevis, a të them një gjë unë. Unë e kam plakun 73 vjeç. Dakor. E kesh Po, me ma. jetë, prof. Rrosh. Tani, plaku im o Klevis, nuk më thot dot ke qenë babai o kështu o s'ka, po thot ti e di të keqen babi, thot manovro si ta mendosh të arsyeshme. Se im atë o vlla, ka punuar normist në kohën e kooperativës. Maksimumin e pati të na arriste me buk, me krip. Kaq. Tani, ndryshojnë kohërat edhe gjërat, o djalë. Im atë e ka vendin në qoshe për ça i takon në qoshe. Po nuk... Kuptoj që gjërat, o. Se i qime Valla, do ta motrën rregulloj fare. unë tani o vlla, ka mundësi o vlla. ta Ore, rregulloj, qi ta motrën rregulloj ati boti, toj TikTokun, thoj ose mos hyrë me fare TikToker. TikToku thoj ore këtu ati ore, kaq ore, hop, stop ore. Vlla, ta rregulloj muhabetin tim, ti e kam TikTokun tim, ta rregulloj unë gjën time. Kur ta rregullosh vlla, hajde lozim sa të të doj trapi. Ashtu, ë? E ma mirë. Po, Në rregull. Deri atëherë vlla, të rujt Zoti, edhe ça vetëm të mira të uroj asnjë gjë të keqe kurrë në botë. Edhe unë ju uroj gjithë mira. Ashtu. Kaq se çfarë themi tani, ne s'punojmë për tutorin tënd. S'ta njëri gjë vlla, s'të komandoj njëri. Ma hap, ore fare, e kupton, o? nuk dua vlla të los. Kur të vinë lekët ty te TikToku jot, hajde këtu do lozim sa do qefi ty. Sa të duash ti. Dhe unë do los me gifte do të jetë këtu në çdo live që do lozim, që ti marrësh ti dhe ti kesh sigurt aty dhe E ju që më shani, më qifsha gratë e motrat mu më pis e si ju s'keni hedhur asgjë, qifsha rob mu më pis. Ju që më shani. E prandaj po ngarkon ju qifsha rob mu më pis, se si kam as 5-7 as si kam shina irit gruan, as si kam shina irit motrën, as kam ana ime dhun, ti them hajde më gjuaj mua se dua unë. Po kështu jeni robër. Ju me këto komentet, kështu jeni ju, se ju shani vetëm mua, ju gjithë i shani. Jepini, shani. Vazhdoni, jepini. Ju qifsha rob mu në pidh. Ju, ju që po shani, respekte për njerëzit e mirë, s'kam gjë me ju njerëzit e mirë. Ju që po shani, ju qifsha rob mu në pidh. Ju qifsha rob mu në pidh. Ta rregulloj vetë këtë TikTokun, është puna ime, ta rregulloj unë, e kam me djersën time, ta rregulloj vetë. Gjën time ta rregulloj vetë, vlla. Rregulloj. Ore, ne s'po të themi ver PayPalin ton. Ne po të themi ver PayPalin tënd, bankën tënde. Apo të them unë ver PayPalin tim. O vlla, atë jam ankuar gjë unë ty e vlla, që na çmende ti e burr. Ore ti nuk ankohesh ore. Po unë shqip po të flas ore. Ne na merr telefoni kur kena i hall ore. Ore për këtë unë shqip po flas, o vlla. Po miro, a je në rregull vlla se po Po pse s'na dëgjon? Po flasim për mirë, pse s'na dëgjon? Ore shumë e thjeshtë, nuk doni të futeni me mua, jeni në rregull vlla. O Klevis, apo në gjon? Po. O Klevis, a n'gjon, një sekondë po. A n'gjon? Ore unë po them ta rregulloj unë këtë. Po Ore a n'gjon ti? Ta rregulloj unë vetë këtë. O Klevis, a n'gjon ti? A n'gjon tani? Pa dëgjon. Dëgjoj. Po shok, ça të ankohesh ti vlla? O Klevis, janë lek shumë këto që ke fitu ti vlla, s'ke rregullu shtëpinë tate për familjen tate, është shok. Da rregulloj vetë shtëpinë, s'ka problem. Po do ta kishte të rregullu, më është ka rregullu. Po çfarë ti bëj, jam lagështirë, çfarë ti bëj, është vend. Po çfarë lagështirë e ka rregullu dhe vari kash tash TikTok shtëpinë vlla, jo ti është, është gjynah, është turp. Da rregulloj, s'ka problem. Po për veten tate ti vazhdo prap akoma me këtë TikTok-u ti këtë po 100 k i bë prapë. Si vetë, di kush po shan vlla, po shajnë ata që s'na kanë flow fare që kanë ardhur këtu, ja. Këta po na shajnë vlla. Se nuk është se po na shajnë ata që na ndjekin, e kupton? S'po merresh vesh, o vlla. Ka problem. Po merr vesh Lykja vlla e ka ndihmu doktori çunat, e ka shpinë si zotni, ka jetën në rregull. Rri tallkarin. Është Enkeledi Vlla, kur bëshim kanë ndihmuar, i kam thënë faleminderit. Është tjetër, ora vlla, s'keni ata të kanë ndihmu ty vlla, ja hallall ja u boft Zoti, ja u shtoft Zoti. Kushdo që më kanë ndihmuar, i kam thënë faleminderit. Po ti nuk ke ndihmu veten, o Klevis. Ti nuk ke ndihmu veten. Unë unë njerëzit i kam ndihmuar, po unë s'jam atë. Unë s'jam që të filloj këtu gërmë. Ora vlla, ora duhet me ndihmu veten, nëse ti nuk ndihmon dot veten, njerëzit nuk i ndihmon kurrë ti. Qofse ti ja ke me hile shpirtit tat, e familjes tate, njerëzve tjerë s'i u bo kurrë hajër ti. Po ça me hile se shpisë Me hile ja ke, shok, ja ke me hile shpirtit tat, familjes tate. Jo ne, ne s'ta ke bo asnjë dom ti, shok. Ti ja ke me hile shpirtit po tat, familjes tate. Ça, ça me hile ja kam shpisë time, se s'po të kuptoj. Me hile, shok, e ke lënë shpinë. Ça me hile? Po, Klevis, e kështë si ke lësh Familje, të kam dëgjuar na njërin këtu apo na njërin unë këtu. Ore, jo ne, Qa me më thua ne je vetëm shumë një i- vlla. U, me Më ne je thua më i një mirë. Vetëm çka vul unë këtu në TikTok o vlla. Kam 70 vjet unë në TikTok. Më Ore, thua me ne je më i miri, mër. E Nuk po të themi 70 gjë. vjet je si ditën Nuk e po të themi parë. ne në TikTok. ashtu. Një sekondë. Ja Lazar. kemi hile shpirtit O, tatë, Lazar, familjes tatë, jo. ne. Lazar, më fal. Ke 70 vjet, je një lloj si dita një. Po le të jem, o, ç'a të them unë tani? Ç'a të bëj? Ndrysho. Po çfarë do ndryshoj? Çfarë çfarë ke Po bërë? ç'a po bëj unë që të ndryshoj? vlla? S'po- Çfarë? Më thuaj mua. Po thonë Qa të ndrysho. ndryshoj, o nëna, janë lekë, o nëna. 1000 euro Po për 10 ditë janë Ta lekë. marrësh ti PayPalin, ta kesh ti në dorë thotë, a kupton? Këtë më thotë. 1000 euro, Më kupton? 1000 euro për 10 ditë janë lekë, o nëna. Më kupton? Se nuk, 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 nuk po, nuk TikTokun po, që e ke thotë i marrësh ti gjitha lekët. ju nuk është se po boni në jetë Amsterdami, po shkoni me pushime si familje për i herë një javë, ja u bëjmë halla. Po jetë hallet gjiu po boni. Jetë hallet gjiu, shpinë dhe ta kishe, taman, dhomat e gjumit taman, banjon taman, këto gjona për, për veten tate, vëlla, për shpirtin e ju, jo për ne, se ne s'na po... Ne asnjë gjë s'na boni, për ne jeni të respektum, si Klevisi, si... Jeni, jeni të respektum për ne personalisht, na si dom s'na ke po, vëlla. Ti domin ja ke po shpirtit tat, Se familjes brit mos po fare, ik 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 se s'më nxjerr po për kokë të plagës po. Po të nxora mu ti. O Klevis, a të bëj një pyetje unë. Edhe më fal se po të jetë kështu vlla, të kemi rënë qaf. Mos ke të desh gjak me atë personin që të ka TikTokun vlla. Edhe nduk të flasim. ne. Ke të besh gjak gjë, qysh tek. Jo. Po ma, e ke kushuri, kushurir, e ke ndonjë gjë, se po e ke gjë që janë qa burri mi lik në TikTok që ose të flas. Jo, Ke s'e të kam. besh. Hë? Nuk e kam gjë valla, s'më ka gjë borxh, valla. Më ka respektuar, e kam respektuar. Ai ka atë të vetën, unë kam atë timin, kaq. Ose se kam pas ndonjëherë, e di, i kam thënë për publikut, s'kam ndonjëherë PayPal, as kam pas PayPal, valla. Këta e dinë valla tani. Lere qa shajnë këta që vinë këtu shajnë 5 7 familja, jo kështu, jo plaka, jo plaka. Gjo, kjo vlla, ky, o vlla. O Klevis, o, ku jeton? Ta mos e vrisi mendja fare valla. Po se vrasim ne, jo, ne, ne po na vjen gjynah për ty, o shok. Se njeri nuk Njeri, njeri s'u ka marrë me zorë vëlla. Ata që kanë edhe kanë edhe para adrenalin. Bixhozi larg nga intriga. Kanë marrë gallat ai u mori, s'ka ka problem Bixhoz. Se edhe Bixhoz të lute ky, shtëpinë do ishte rregullu. Edhe Bixhoz ti shite motrën, do ishte rregullu ca gjona. A kupton, ky ka hall më të madh. Çka ke vëlla, se s'po të kuptoj. Ky ka hall më të madh, çka ka më, çka ka më. Çka ke? Çka ke? Vëlla, bën sikur çanti atë çife. Çka ke? Po ti them çka kam. Po ti po them. Çka ke vëlla? E mora vesh vëlla. Unë e kam TikTokun tim vëlla tani. Do rregulloj unë gjën time. Po rregull, po të thash edhe një herë. Jepi gaz. Të kërkoj unë llogari ty të futem në brendësi. Jepi gaz. Jepi gaz. Mos u vrit me. Jepi gaz vëlla. Jepi gaz shoku për mos. Thash edhe një herë, për mu je i nderum i respektum. Ti vetëm vetëm njeri që ja fut, je vetes edhe familjes tate. E! Në mu jam rregull. Ja ku e keni këtu, shifsha rob live direkt, shifsha rob juve që thoni jeni bizotxhi, edhe ju me motë qirat me pesë fytyra që jeni kështu që veni njëra ndje na këta, një këte na mua. Kështu e keni gjithmonë, nuk është se e keni vetëm me ne të katërt. E keni me të gjithë, jeni për të qiro, punë pith, juve negativ ato, respekte për njerëzit e mirë. Kupton se unë jam i drejtë për ditë, jam i sinqertë. Pidha motre, ju qifsha gratë mu më pidha, ju që më shani mua me familje, ju qifsha rob mu më pidha. Këtu do jem, do të qi rob, këtu do jem. Këtu dhe do të mbaj na koka kësaj radhe, do të qi rob mu më pidha, mbani mu. Po, po, se ju Ju qifsha rob, ja si jam. Si pasha jam, ta si kari, le të vuaj, kam qi rob mu më pidha, do ta rregulloj vetë punën time. Po ama gjithmonë kam qenë këtu. Pidha motre u qifsha gratë mu më pidh, që më shani mua me familje. Këtu je, këtu s'ke nga shko. Jepini u qifsha robt, ashu për shtata, jepini. Ju lumë të kari sonde. Ju qifsha gratë mu më pidh, juve që thoni për shtata. Më të shkari, do los, do t'i qi motrën. Ju qifsha gratë që shpikni. Ju qifsha robt. Jepini. Jepini, se këtë duan këta, apo, këta këtë duan, apo, për kastile që dalun a veti, apo. Këtë duan këta, po, ju s'pe kuptoni. Ore, ka marrë njeri me zor, unë me edhe me zor, o vlla. Të ka marrë që me zor, unë ty profe, kot. Ka marrë njeri me zor, të kam thënë. Jo, ti nuk më ke marrë me zor, unë edhe kur kam bërë ndonjë gjest pozitiv e kam bërë për ty. Nuk e kam bërë. Po, unë s'jam, unë s'jam fare pozitiv, unë, ë? Ore, ore ti s'po, ore ti s'po na kupton. e. Po ky s'po kupton çfarë po i themi, o shok. O Klevis, unë, kur të kam marrë që të kam gjedhur një luan, nuk më ka dhembur për lekët që ka marrë kinezi, se i merr kinezi, gjysmat. Mua më ka dhembur për ato gjysmat e tjera që ka marrë Ypsiloni, vlla. Që ta kuptosh ti ku e kam unë atë. Tani, unë dua të t'jap ty 200 dollar. Po pse 100 ti marri Hyseni dhe 100 ti marrësh ti, kur unë dua t'i jap të 200 aty. Dhe pastaj vlla, nga gjithë shoqëria, ti je më mbrapa. Dhe ne po themi, o Klevis, po, bëhu si puna jonë. Bëj kështu këto gjëra që të rregullohesh për mirë për veten tënde. Mirë na thuaj ti në privat. Më merr në telefon mua diku, po dhe më thot, ma ka çuar Klevisi thot këtë këtu. Pse ore? Këtu këtu puna. Më merr ti më thoj. Nuk ju me atë TikTok unë. Do ju me këtë tjetrin unë. Se e kam ngritur kështu unë, e kam bërë kështu. Në një javë duke u munduar të të shpjegoj, duke të ardhur te shtëpia, duke të parë shtëpinë, duke folur, duke ta thënë edhe çka kemi në mendje për të bërë. Ti më merr në telefon mua dhe më thoj surprizë, mua s'ma ha kari se çka ke thënë ti dhe shokët e tu dhe shokët e mi gjatë gjithë kësaj Jo, kohe. s'thash ashtu unë. valla. Po ashtu i bie ore. Jo, s'është fare ashtu. Ore Klevis, kapen tre veta vlla, janë për burg, thot njëri do ta mbaj unë. Edhe mban burgun ore. Ben në burg me vite për një llaf goje. Se thot do ta mbaj unë. Dhe i qi motrën ben burgun. Ne të themi, ne të themi, që ore Klevis, U llafosëm mos i shok në privato, unë, ti, kapo, xhada, daju me i fjalë, ziguri, u llafosëm gjithë me njëri tjetrin. O vlla, do të ndihmojmë o Fabio Lala, do të ndihmojmë në privat, o vlla, rri, bëj kështu të paktën ore për veten tënde. Mirë thua ti. Mbas 3 ditësh ti thoj, mua s'më plasi kari se çka kemi llafosur, unë do bëj ç'më do kari mua. Bej o vlla, dakord, bej. Bejo ça të doj kari ty ose s'të komandon Unë valla, njeri. një sekondë, pse ma nxjerr foton aty më ti? Ore bejo jepi drejtim ore. Po sepse Pse ma pse më nxjerr foto, pse më nxjerr fotot e shtëpisë aty? Unë unë e kam treguar vetëm, ma do ta tregoj këtu. Trego. Sa më nxjerr mua fotot aty, unë thash, Rri valla, mos fol tu në live, do hajde të flasim privat valla. Tregoje. A të thash ajo valla, të mora. Tregoje. Po ja, se se kam problem. Po tregoje pra. Na, se kam problem fare. Shumë mirë. Edhe se kam problem, do ta bëj vet. Në rregull, po tregoje. Lagështi është, valla, ç'a ti bëjmë? Po, shumë Unë e mirë. kam bërë se kam pasur kështu shtëpinë, unë ata që e din e din valla. Po. E ke këtu te ky TikToku e ke videon kur e kam E, bërë. e mirë, Se se mbaj, kam pasur kështu mbaj, shtëpinë. mbaj, mbaj Po, video, keq, po. e, to. Po. Shumë mirë. Tani ne po themi që mos kesh lagështirë, ato lekët që të hedh populli ti marrësh vetëm ti. E, ti e ke identin që në fillim fare sa kanë përfituar njerëzit tu te mua që në fillim TikTokut e bë. Ata që kanë përfituar vlla, ti i di Në më këtë mirë. kurriz këtu njerëzit edhe unë s'kam dal që t'i mbajnë gojë. Tani, unë po Kanë të them, përfituar, kanë blerë dhe hyrjen kurrizin tim. Me këtë Po. kocë këtu. Por, Që në po. fillim. po, Ë? por, tani, ti po u jep edhe na një dupleks, nuk u mjaftove duke u dhënë hyrje. Do t'u japësh e dupleks, ti dupleks është ajo që është shumë e vogël si tip dykaçi. Edhe edhe vetë rri aty në lagështin. Do t'u japësh edhe në një studio. Ha? Hajde. Devis, unë po të Ore them, dini, ore dini ose s'kam që dua fare 2000 2100 veta. Dini, mos më shani më valla. Boll më sha tash. Boll, sa s'm... Nuk mbaj, o vlla, aq që kam kapacitetin. Nuk jam as te stilolapsi, as te shkollë e lartë, as me 8 klasë jam unë, i kam bërë 5 i kam bërë, gjysma gjysma, kot kam marrë klasë 8. Kot, pa Po, lirë. Gjada. Më lirë atë mua vlla se po ngarkojmë shumë orë po. O Klevis. O Klevis. Gjoj sekondë të gjore. A di ku qëndron problemi? Që ti vlla nuk e besim te njerëzit e duhur. Ky është problemi jot. Ti sot vlla ke shfaqur mos me fjalë, i ke shfaqur shenja mosbesimi Dajos. Sot ti Dajos, Dajo vlla ka bërë ndonjëherë TikTok? Jo. Ka ndonjë interes TikTok Dajo? Jo, vlla, ka mundësi të keqen po deshe, do të vish flasësh Ajo- në privat. A jo jo, po tani Ti kam rënë ty 2-3 herë telefoni, pse s'hapi telefoni ti? Kam 2 ditë rresht që të marr telefon. ke 3 ditë. 3 ditë rresht që të marr telefon se ke hap telefonin. Sepse ti vlla herën e fundit që folëm, më the për punën e PayPalit e të thash ki durim o vlla. Sepse do të rregullohet, po prit sa të vijë ai zotëria në Shqipëri që ta Unë ka di mua ta paniku, bësh. jam pa lekë, unë jam pa bukë, o vlla. Qa më, sa do presëm për PayPalin, o vlla? Se unë s'di, s'marr vesh, o shok. Po që më gjeti Ka mua. Fabio Lala që do t'i jap lekët cash, o shok. Ah, na. Më kapi, o vlla, ka marrë boshtë e dyqanit, o tjetra lekët, se s'mi jep më, po. Mi ku truri, por vat. Halla ndi, hall këte, vlla. Mi ku zari fare, o vlla. Se ju i qini motrën, bëjmë sikur bëjmë ne na 10.000 euro në, në muaj edhe. Po a more 500 euro, më dha ti dha Fabio Lala 500 euro në dorë. E ore, që plava dhe borxhet, se me qa do ha, mo shok. O Nazaro! O Lali! I Shqipëri, Lali! E po se kupton Lazari se është Spanjë, në Spanjë është. Qa e diti, ka vajtë kile Në Spanjë tomates dhe 500 5.000 euro euro. O, është shok! Ja rrit çmimet, po e keni po. Je këtu ti apo? Këtu pa njeriu, njeriu. Ti thua, Ka të drejtë për këtë pjesë janë rritur çmimet shumë. këtu pa njeriu, njeriu. valla. Po Nazaro, kur vete te spitali nuk e rruan njeri karin për mua. Të shkojnë atë xhepa, djalli. Ore, Edi Do Rama ti ka apo thënë, s'do? Edi Rama ka thënë shëndetësia është falas. Ore Klevis. Ti më duket se nuk ke ca si fiksohet. Po ja kapi fiksimi. Kështu dhe ky nuk ka burr nene të kthej. Nuk nuk ndodh, o vlla. Ja ka kap fiksimi ashtu dhe nuk e kthen ore sikur ta vrasësh. Çe kthen? Fiksohet, po, po, Unë e kam treguar gjithmonë birë pjellë. Jepini ju vazhdoni. Thoni peshtata, karin pjesë, ma plasi kari. Këtu po los gjithë Shqipëria. Po los mustaqe miu, ka lënë 300.000 euro. Që na hangri karin, po si. E kupton? Edhe ato mustaqe miu, mos ma fut më këtu moti. Ai thot do vi çik thot se se du t'i kërkoj falje këtë. Jo, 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 fare, hiç fare. Hiç. Jo, jo, Po është O Nazar, le më qesh o Nazar. Do i Po qesh kërkoj puta falje. blok direkt, më vdekshin gjithë puta blok. Do i kërkoj falje thotë shumë. Hiç, hiç, se kam një arsye. Ikom lire ato valla. Ka, nuk pranon falje shumë. Lere, lere, o Nazar. Do kozak më na qa trapi tani s'pranon falje mo. O Klevis, Shkuj mo. Klevis. Ti nuk na kupton e Shkuj mo kozak, kaq po them. Edhe unë mërzitem me të drejtë, madje sot Nuk do mo falje. Sot kur ke marrë telefon, kisha folur unë me dajën më para. Edhe i tham, tha që ore na prit deri të endën, ore që ta rregullojmë, ore andej këtej. Kurse ti kishe lënë një Ju shije e jo. doni, je, ju që po më shani mua e doni me këmbë, po e bën vllai me këmbë ju, na. Ju që po më shani mua. O ju qifsha motrë, u, ju qifsha ropë në pithë, u, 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 u. Me ka me ju që më shani, ju qifsha pragun e shpirta. O profe, profe, Respekte për njerëzit e mi, ju qifsha ropë, ju me që po më shani. 700 euro për 5 ditë, kjo, Qifsha ropë, Katër a ditë. ju qifsha, ej, 700 euro për 4 ditë, profe? Po. Qifsha ropë, qifsha ropë, po pa mua Si sëri, po. 700 euro për 4 ditë? 700 euro për 4 Po ditë? vlla, ju vetëm nëse ka kapur ndonjëherën që ja lek valla se s'ka mundësi ore, çau bën Jo, lek. jo, se të ma njëri lek ma. Po edhe ajo është 30 euro dorë, i të prishme 30 euro ka. Po mos e kam shumë valla. Se di Se më më shka mund se kam këta, vlla. nuk Po mund ta kem gojën më shumë. ti Po ke iri ka të ti vetë. ti nuk Po zemrën se kam të keqe. Ky s'të puno, ore kush të tha ty që ke zemrën e keqe? Po miro tani o vlla se je ti Je me shkollë truri. dhe je ti intelektual, je me shkollë. Po pse s'na Si jam dëgjon? unë jam unë pa shkollë, o vlla. Pse s'na dëgjon? Po jam unë pa shkollë, o vlla. Ore ti që po më shkruan privat e lexova emrin, se mos thoni pastaj pse e lexove. Ore Klevis, pse nuk dëgjon njerëzit që të suportojnë, të mbështesin dhe kur ke një hall ta zgjidhin? Pse s'di dëgjon ata, o lërë mua, vari karin mua, o vlla. Dëgjoj Ore, mua tani këtu tani. kari se do- mua, re. Do ta do ta them tur, dëgjoj këtu, dëgjoj çfarë do të them tani. Hë. Dëgjoj se çfarë do të them. Më futen para mbrëm me puri bie para para mbrëm. Që mos ta E, po, them po. emër, e di. E di Xhata. Po. Me Kozakun. A? Me Kozakun. Tash i do ngacmoj më shumë se ç'duhet. Po. A? Po. A të thash unë që po të ngacmojmë shumë se ç'duhet lëshoja? Pati situata në një në një gjë tjetër pastaj. Po. E kupton? Po, ku vajti situata? Ai iku ti ike punë të veta. Kaq. Jo. Tha ai, patë dënimin ai që më dhatë juve mua që bëra unë dënim që qeshën dhe këta. Leri këta që na shajnë, këta këtë muhabet kanë. E, e, e. E vinë gjitha për të na ulur shu kot. Mm. Edhe tha ai, jo familje, jo kështu, e kupton? Edhe pashë meme, unë fiksova unë. Ja gjej privatin unë, edhe kuptoj vetë pastaj. Patëm përplasje me njëri tjetrin. Me Kozakun privato. Po. Po si jeni që gjuni asnjëri jo, mos e vëzhgimi. Çfarë lidhje Qa kishte? jam unë ore? Çfarë lidhje kishte Kozaku në këtë muhabet? Qa jam unë Nazar? Nuk jeni që gjuni, thë. Si jemi që s'gjum, se s'po të kuptojmë. Nuk gjuani me pushk, thot, me pau pau. Pastaj lere Kozakun se i ka hapur luftë Semit, le të merret me atë, o, ç'ke ti? Po si or ka gjithë gjithë vite që më ul mua, valla, kot pa lidhje. Po ule edhe ti, edhe ti e ke. ke. Ik vrije. E vret do. Po ja, Kozaku për ty është hallva rikari, në shumë. Se kur ju them unë juve mos e fusi dhe ju qeshni, qeshni kot edhe fusni. Kur ju në them juve, kur ju në them juve futeni ju o vlla dhe unë s'jam smirxhi. Futeni ju o vlla, ç'pun kam me mua? Pse e fusi me mua kur unë kam thënë kam rënë 500 miliard euro vlla, pse e fusi me mua? Po them se dua. E ka shok Nazari. Po le ta ketë vlla. Se më gjithë mua. vlla. Ore Klevis gjë se kono gjë. Të kam thënë kam ca ditë kur hyn te Kozaku të thosha Kozaku na duhet. Është aset. E kupton? o? Siç siç jemi o vlla, kemi Nazarin një shok të mirë që na zgjidh punë në Spanjë. Na duhet si shok i mirë o vlla ta kemi njëri tjetrin. Të kemi ty si shok të mirë për ato që bën. Na duhet edhe Kozaku, ore. E kupton? o? Ka ato të vetat, ai po duhet, o vlla. Se i këput dy gota, ai pastaj as di ça thot. Kështu që do mbajtur afër, se nuk dihet se na përmend emri, po se mbajtëm afër, ore. E kupton apo jo? Unë s'kam unë jam në rregull me veten, çfarë jemi? Kështu që kuptohet ti. Edhe Kozaku Unë ka jam në rregull me veten apo? Ha? Unë jam në rregull, çfarë do më përmendni emrin? Ore. Çfarë do thotë për 5 7 Ore. kështu kot? Ore, unë e mbaj afër se kam asë më shanë, ti se kupton. O vlla të shanë ai, ore, pi dy gota verë ai edhe nuk di ore. Unë e mbaj afër. Pse të më shaj mua? Të më vej në provë. A vete do të tek Nallias? Jo, ore, vlla, mbaj afër. E respektoj. Edhe kaq. Se ç'ke ti me atë pastaj, janë punët e tua. Po pra po, po kur unë them mos e fut me mua, vlla, pse e fusi me mua? Ore, unë atë kam Apo thënë vari karin. Gjë këtu gjë. Thoni vari karin të të shaj ty se ti allergji. Jo, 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 jo. Ça të kam thënë unë qoftë se të ngacmon në familje, të kam thënë lëshoja. Të dalë unë. Profesor, unë, unë nuk jam ti vlla që je artikulon apo ky tjetri apo tjetri tjetri. Unë jam po ma dha truri. O vlla, në qoftë se ai të ofendon në familje, të mbaj unë përgjegjësi, o be, ti thoj ça të duash, nuk të prek dot Kozaku, ta harroj. Kur unë them fola në privat, ça kupton ti këtu? Fole në privat me Kozakun. Po. A, ai s'të shau gjë në familje të kur ishim live? Unë nuk di. Jo, kur është këput, kur është këput na ne këtu, kishte thënë për ato dënimin që bëra me ju, me atë me që e bëra me me kum, me çfarë e bëra. E Ashtu si jeni gjithë si familje, e kupton? S'ka me pa, ku e di ai çfarë familje kam unë? Se si si kishte thënë? Jeni gjithë si familje ashtu e Ai nuk është se e bën shaka me mua dhe unë ai ekzagjeron gjërat vlla. Unë s'e kam përmend ndonjë familjen, jo atij, pas kujt. Nuk e di me gjëra As nuk familjare, TikTok, nuk e di. As jashtë TikTokut. Gënjen thon këta të gjithë, nuk ka thënë gjë thon. Klevis ti fiksohesh o djalë. Ti ore, po ishte në meme, ore, po dëgjon ti apo jo, e dëgjova te memja po të them. Po nxirre o meme, na i trego. Shikoj aty e ke vërdallë. E që na fikson kot kjo? Po ja pyetje vëlla ishte me me. S'pun ka Ti një ka familje emrin mirë. Unë po kam këtu Ka TikTok. emrin e shumë. Normale që futem këtu të bëj lekë vëlla. As njeri s'ka marrë me me zor, as kur si ka marrë asnjëherë me zor. Po që do të ndroj muhabet, as i bëhet fjalë. Si the profe? Kur ka qenë ose s'ka meme të re tani, që ka shumë e kozakun. Kur e lesë do hapë një që shanë ky se ky s'ka lënë njeri pa sharë edhe do thonë e vuri kastile vëste. Nuk e di ore me me Kozakun bëj çfarë duash ti, nuk më intereson fare. Okej, okay, në rregull. Kur ti jesh me mua mos e fut, kur ti jesh me mua mos e fut më vëlla. As ti, as Nazari, as Fabiola. Me ju të tre që futen, me kupton? Me nëse nëse o Klevis. Ore ndoshta edhe ne ndonjëherë fut më. si shoqëri, ore dëgjoj dëgjoj një sekondë. Ndoshta edhe ne si shoqëri ndonjëherë të themi dhe të kërkojmë që të bësh më shumë se sa ti mund të bësh o vëlla. Ndoshta nuk bën dot më tepër, edhe ne ndoshta kër të shtyjmë më shumë se sa duhet për gjëra që ti si bën dot. Është faj jon. Tani ne bëjmë muhabet kështu, ti thoj Po bëra se dënim, bëra dënimin unë me llaçe pa gjithë Shqipëria, e kupton? Me llaçe me me me, me kështu me kum. po, me balt, po. Edhe erdhi aty, tha je lyrë me mut. Mbasa se ishte në meme aty, ose pash memen unë. Unë s'dija që kur ishte shkput tani, ne ishim me njëri tjetrin këtu. Kur ishte shkput tani, kur mbylla live-in unë, shikoj. E kupton? Pse e futet dope usën, s'kam thënë kur je me mua mos e fut. Po dope ne kemi shoko, s'ka shumë më vend. Po mirë, o, ti e ke shok ti, unë s'e kam, o, unë e kam muhabetin si që e ke ti me Kozakun. Me E kemi shoko vëlla, po se nuk nuk ma dërgoi mua vëlla. Nuk e di kush e ka pranuar. Po ç'është ky muhabet tani? Ore, e kemi shokun, vëlla, nuk është se e kam pranuar. unë. O Klevis, po Nuk si ma e dërgoi pranove mua ti dope live-in. usën? O Klevis, për çfarë e Ma dërgoi pranove? mua live-in. Po ja Ti ka e dërguar pranove, Roland shok. Zarin, po se O profesor, a se futet ti? Se po të ma dërgonte mua. Thosha Ore, unë, ma ka dërguar mua. ore, ore, Ore dope. Klevis pse Ore Klevis pse ta dërgosh aty s'do ma pranoje vlla? Po do ta do si s'do ta pranoja, s'do të llafa. Ore dope, çfarë mendimi ke ti Po, për këtë po them këto ore situatë? dope që se më tha mua pse e pran pranon tha profja. Po. Pa mos se bëj se bëj shakata, ata e hodhën në mënyrë tjetër. Po ça mendimi ishte re? Çfarë mendimi ke ti për këtë situatë? dope? Për këtë situatë vlla se unë A ke s'para kam komunikim gjyshu. ti? A ke komunikim ti me zotin Çela në privat? Po, Atëherë çfarë mendimi ke ti? po Ne i tani bjem qafë ça djalit e vlla, po djali i bjem qafë vetes. Alba, respekt, profesor. tani ai di vet hallet e veta re, po ai ku nuk shprehet në shoqëri që edhe ne ta dim arsyen, ça të thot vllai tani, si si të them, ça të them? Ma thuaj ti. Ai duhet shprehet o vlla në qoftë se ka besim te ty, te mua, te Hajde vlla, s'ka Olsi. gjë, nuk do të mban në familje tuaja. Nuk jeni Ore, respektuar se që që hedh njëri o poshtë, Klevis, kemi o kaluar. Klevis, Dashura. o Klevis, ne nuk na i ka për na Po nuk na i ka buka, për zoti, nuk na i ka për zoti mbar o vlla, na i ka Jeni për më krah dashura. tonë o vlla. s'ka gjë. Ja, Ne dhe, duam që ne duam që edhe ty të ta bëj zoti mbar, mos E, ju presësh të nga të shani tjerë. një plakë, s'ka na njëri byth na ju ta Kisha bëjmë pa byth. në herë, pa që fëtë shok. Ja qi të 14 atë hap zorët Po aty të ja bëj qiro. shok. Na juve që I po madh. thoni jemi e plakës. Ka na njëri byth. I dal tani t'ja qi motrën pith, hë? Ju shifsha gratë mu në pith. Ore, shok. Ma për këshira se vajtë një që po më shani, ju shifsha rotë në pith. Nuk e di, se di pse s'ka hyrë. Po ke bërë njerëzit e mirë, s'kam gjë. rrit Zoti. O Klevis, Sorry, brother. o Klevis djali, nuk zgjidhen gjërat me sherrë vlla. A e kupton? E me O inate. Klevito, ti ke halle tjera që ato qish ti, po shif rregullo punët e tua, po le që ato Ti qish. ti e di që unë të du fort, por Të tërë të duan, edhe Olsi do, edhe Profja do, për tani. Ah. Inshallah këto probleme që ke re vlla i, i sqaron e i heq qafe sa më shpejt vlla se. U la shuna, mos u harxho për atë. Ore po mirë Klevis, të gjithë kemi gabim ne vlla me ty. Duhet për zot, respekt. Ka Klevis? Ore, do na lësho profesor se po na shajnë gjithu me komente krye motër qirat po na shajnë Ore qyqi rob atyre që shajnë, ose dhe mua po, po jo qyqi rob, unë po ju them qyqi gratë e motrat mu më pithët, tash po na shajnë. Respekt për djalin, le emër të shajnë. Po çuna. Po jo, se s'lo unë këta e qi rob mu pithë këtyre që po më shajnë. Si. Ato po apo të shajnë, është shumë e thjeshtë kjo. Mbylli komentet. Jo, qi rob prap. O Klevis, mbylli komentet. Mbylli komentet. Mbylli komentet, rrishe. Po flasim për një gjë shumë më të madhe se këta. Se që na shajnë ne, dimë se na shajnë këta, se ka shumë pjellë molla që të shajnë. Po po flasim për një gjë madhore, o shok, që të rregullosh ti sistemin tat të jetës. Se je tu shkatarru veten kështu o vlla. Është gjynah. Ore, mos e vris. Ore, kjo është, është budalla o bo vetë. Ore, ne nuk e vrasim me jetë, se s'kena çfarë vrasim me jetë. Ore, unë shumicën e kohës që po e shof këte, po e shof të mërzitur, o vlla, në depresion, për zotin po e shof depresion, o vlla. Nuk e di ça halli ka vërtet, po ky nuk ka shprehet, o vlla, as e në privat që kam fol, nuk më shprehet, o vlla, ça me i bë. O çuna, asnjeri nuk e di e vlla, sugjerimet edhe mendimet janë kot. Unë nuk e di. Qetësohu ore Klevis, qetësohu ore vlla, se ke familjen në shpi, ke veten, je çun i ri er burrë. Nuk e di. Ne prap, ti ka shuë ne prap. More dope, por nga shi ande jo. Ja, ja sa zur. Para vlla. Shiu edhe shi kështu ja. Hajde në Spanjë do bëhu, sa të kam thonë. Hajde në Spanjë. Po po erdha në Spanjë do vi. Do vi për qef o vlla, s'do vi për të jetu në Spanjë. Për qef, për për qef. Po mirë ma ashtu hipim avionit edhe. Po erdhe në Spanjë do harrosh Bosnjën. Jena. Do thush ik s'rri më në Bosnjë. Ku, në po jo ore vlla, qa? Po si je i madh. Unë s'po rri. Edhe, edhe shiu ka, edhe shiu ka lezet në vetë. Një pastaj, o vlla. Se, Unë ju them natën, jeni në rregull, unë tashu. o Klevis, po qa ke re vlla, qa Rregulloj ke? vetë punë. E kam hallet e mia, mos më ngarkoni më shumë se ç'duhet, pak e njëve që pro... Po se vironi shokë dhe ju kam shokë, e kupton. Në rregull. Ju rujt zoti, vlla. Po. Rujt zoti. O profe, po folje na një fjalë, vlla. O Klevis, po prit edhe dy sekonda, prit. Prit dy sekonda. Nuk kam më kështu më nerva. Natën, o çuna, natën. Natën, ju rujt zoti. Klevis. Natën. Dhëntë zoti forcë Klevis. Unë nuk a... Unë nuk e marr vesh, ky kur s'kam nerva me ne. Atëherë si bie kjo gjë tani? I bie që ik mo na çani karin dhe do ai dhe unë do bëj çfarë do i kari. Edhe nuk e thot dot me fjalë kështu, por kështu të mendimit. Mua më vjen keq edhe vërtet më vjen keq edhe po. Jo, re, jo, I di ideja vetë është, djali. ideja është këtu, re. Ë, Ne a do ti do- Olimpian se a do ke nes nuk ka dorëzohet- çfarë më na bë. A do dorëzohet ai i pari dhe do bëj ashtu si duhet, apo do dorëzohemi ne të parët? Po u dorëzua ai i pari, fiton ai. Në qoftë se dorëzohemi ne, ai humb. Këtë duhet të kuptoj ai. Re. Dorëz, në qoftë se ne dorëzohemi është humbje për ata, kështu që ne tani ça? Në kushtrim. Të tërë këta çuna që thonë ju e kini fajin, ju e kini fajin. Po kur e kini ju fajin që më vini e më thoni hajt se gjuajna një gjak Klevisit, unë e kam fajin dhe atje. I tha mira i si tha ai, ore ju më thoni tha vetëm unë e kam fajin, po pse re ai që vodhi lopën s'e ka fajin tha. Ama jo. Ai që e vodhi ai s'kishte faj fare. Po pra. Se njëri theshte pse s'mban qen, tjetri theshte pse e le derën e katoit të hapur, i tha, i po dale re, i tha. Po ore po fiksu për të. Na ka thonë halli, ma, ma. Tipi, tipi të kujto se kur i flet, i duket që ka keme të futë. Vlla, ë, djali është 37 vjeç. Edhe Japi drejtim ka vetë. disa gjëra o Nazar se unë ja thash pak aty O, që ai ta po. kuptoj, se unë ja kam thënë në privat, po ai prap nuk vë mend. O vlla, ka disa gjëra që djali duhet marrë Po. vendimin vet. O profe, mua më duhet edhe një gjë e madhe vlla, se nuk ka mundësi o bro. Seriozisht, ju e njihni përpara se mu, s'jam fut shumë, e kam pat privat, po nuk e kam Gjata. pyet. Po diçka e madhe do jetë vlla, se nuk ka mundësi. Një diçka që ai hoqi përsëri dorë, nuk e di. I bie që është një budallik me brirë në mes. O është një budallik me brirë ose i ka dikujt diçka. Penge dhe. Se di. Po, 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 po mund t'i ketë bune i video të pi mallën e i shoh. Po pas të s'më rruhet e vlla, pse do më rruhet mua se të bën video duke pirë mall edhe të detyroj jetën, o. Po jo vlla, jo. Mund të mund të ketë hyrë borxh në këto llotot online. Po pra, diçka e tillë duhet të jetë vlla që. Se mua nuk më duket aq sa hiqet ajo jam pa shkollë, po lesh, lesh, ç'lidhje ka shkolla me këtë muhabet? Po ti bësh një test droge. Po ça t'i bësh test droge, vlla, se ai nuk pi krek, vlla, ai s'pi krek. Po të pinte krek, mund të theshe. Vlla, mos është gej i ka bërë në një në një video edhe i thotë do ta nxjerr aty. E, ore, tani, tani. Po në shatë bën vaki, o vlla. O çuna. Ne do i marrim gjitha ato hipotezat atë. Ore, Ne do i shikojmë gjitha hipotezat ato. Ku e di unë? Ti Olsi, ça mendon? Vëllai, kraku, kraku është mod tani në Shqipëri. valla. Kraku është mod në Shqipëri, ça thua? Janë të i shi ro, po të them. vëlla. Kam një dy shokun, i kanë shit dyqane, kanë qenë, Krak, kanë, kanë pas dy, kanë pas 3-4 milion euro prona, vëlla. O, Olsi, kraku të shpje në, kraku të shpje në vetvrasje, vlla. Kraku është droga më, më, më e shpifur që ekziston. Ore vëlla, të shpjen vetvrasje kur s'ke lek, se kur ke lek ta thy kar. Po, pra, po, Të ta gjithë arrish në... o, Na- o Nazar, të gjithë thonë, nuk ka, se shikon tani vlla. Ka shumë njerëz që janë gej, edhe për mos të kuptuar që janë gej, vlla shfaqen sikur janë shumë eh, që duan femra e kështu, jo parasysh. Shfaqin të kundërt, o vlla. Ore shok, o vlla i Ose thash, gej i o kanë profe, një video o dhe i kanë profe, marrë adresën, edhe i bën presion. o profe, unë i thash i gjë normale. I Katër ka ditë, po rri, rri se katër mirë se ditë, angre o fikën. profe, katër ditë unë shkova me pushime, harxhova 600-700 euro. Katër ditë. Me hotel, me tongue, me të pime, me naft, me cigare, edhe me nej pije. Po, jet as super luks, po edhe mes me të mungu gjo, vlla me u knaq. Tani ti mos shtysh i shtëpit tate me 700 euro turp. më. Olsi, prandaj thash, ai do ketë diçka të madhe vlla, se nuk ka mundësi e vlla, nuk ka Vlla, unë kur s'dal mundësi. nga shtëpia, unë kur s'dal nga shtëpia që rri këtu vërdall. Vetëm kjo oni që prish nja 10 euro në ditë se ne të tjerët bukë, ça, kafen e pim në shtëpi, unë s'dal fare se kam ekspres. O profe, a e shef që ai ai do të shprehet o vlla gjëkundi, po nuk mund të shprehet, sikur e mban nga brenda vlla, jo, sikur e vret. Të myt, thotë, po kena dhe ne borxhe o vlla, sa kush. Po, presim, të bëjmë ndonjë punë, t'i lajmë, t'i rregullojmë hallet, edhe të shna ça. Ne kemi folur në privat vlla, edhe ai nuk i tregon se kush ja ka adresën sikur ta vrasësh. Po pra, kjo është ajo që unë them, do ketë diçka me këtë tipin o vlla që që ai duket që do të shprehet, por e mban për brenda sepse nuk e di pse, se nuk e besoj se është frika ajo, s'ka lidhje frika. Frika nuk ka lidhje. Po fjalë kohë na fal, se po. Ndoshta pasandaj ai bie që do ketë dhënë ndonjë video e ndonjë gjë, ndonjë budallik edhe ky mendon që po i doli ajo video, ky merr fund. Po ça mori fund a video po dalin politikanët duke thithur aty, jo me një tub, po me dy tuba dhe s'po e han. Po vlla, Ky për ça ka frikë? Ai që do ta suportoj, do ta suportoj, ore, nuk ka lidhje. Më mirë të jetë vetvetja se sa të jetë lepuri i dikujt. Ku di unë? Ore Lekso, janë 200 e tha, brother, nuk janë 100. Dhe ka në herë dhe ugri, menoj borxhet më ka paniku. Borxhet, borxhet, tërë Amerika është në borxhe vlla dhe shijojnë jetën e bëjnë qejf vlla. Njeriu ka lind për borxhe vlla këtu. Lidhje ka ai. Si thot profja ka bë 2 milion euro. A di ça i thon 2 milion euro në Shqipëri e vlla. Ore Xhada, ça të bëma ki, o vlla? Mos u duket çudi. O çuna jep një ide, o ça mund të jetë? Kush është kjo Angri Çat, se na fikson. Të të tërë thonë borxhe, borxhe, të tërë borxhe, borxhe, thonë. Ai që ka borxh të njoni, dhe më mirë. Por, po, që ja, më, me për të liu të gjom gjes, nuk le të gjumë, më vlla, po në la i gjofë. Jo, re, jo, nuk... O Milano, ka, kam folur edhe unë, re, kam folur o Milano, se s'i lexoj dhe as komentet, se shqipo bje, driving jam, të tërë edhe profja ka folur, nuk e di Olsin. 99% do jetë në një video pasandaj, po se ça video do jetë, nuk, nuk i vend do temë. Nuk i di se ça video mban pengun e zë. Ose pa ose pastaj jo ti profe është i kënaqur me aq sa merr edhe kaq. Jo, jo, e mban peng në një video dhe se s'ka shans. Po çfarë video profe, çfarë video mor burrë? Për shembull, po vlla, nuk është çudi, jo, mund të ketë vajtur gjikundi me ndonjë hotel, ai ka çuar në një burrë. Po profe, shtyme një këtë lojë, se ngele tu ma çu lloj dhe ti na shohin me me me, me njerëz në vllai, ju duket kështu. Ore, më futet e mua në lojë, o burrë, ça? Po shtype kodin të bëuta. Ti lekë vlla se s'ke bërë. Po edhe ti na i lekë. Po ç'leko le Të duhen lekë të naftës vlla. Ja, ti s'e ke naftë vlla tani. Gjuni na dopja, gjuni na dopja. Jo, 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 thjesht e hapa për në, e, gjona lekë të naftës, mua m'i pagon tjetër kush, vlla, nuk pagoj unë naftë. Naftën. Gjuni na dopja, gjuni na dopja. Ti ke Jo, çuna, jo. Jo, çuna, se do më duket sikur ja u kam borxh pastaj, aman ore, ju lutem. Gjuni, gjuni të kënduaj në elekë ti t'i gjuajt e mua pastaj, gjuni. Gjuni, gjuni, kapele, çuna, kapele. E, sinqerisht, po, sinqerisht, po, çuna, mos, mos gjuni asgja, jo, asgja mos gjuni, rujt zoti gjithë. Unë eci me logjikë. Djalit adresat sa kohë i bllokojshin kur rrinte në Tiranë. Tue disa vite. Pasandaj ra që me këtë adresën. Se di si bllokojnë giftet, si kur ka qenë, kur ka qenë në Tiranë djali, mund të ketë bërë ndonjë dallaver. Ka pirë ndonjë gjë në tu dhe në tu, e mund të kenë çuar ndonjë gjë në një dhomë hoteli, e kanë bërë ndonjë video. Po mi mo, përse do t'ia bëni këtë veprim atij, për shembull? Ça është ai, ndonjë politikan apo ndonjë kështu Po, edhe? vlla. Për çfarë? Për ta mbajtur pengo. Pa mano, Profe, rri tani. Kur i kam futur në një orë brenda dhomë, pyp. Me flokë gjata, me flokë të shkurtra. Me flokë shkurtra, o I kam bërë video, edhe jam bërë me presion. Ere, profe, ça imagjinate ke, or, se, sa ja qiro fare, seriozisht, me. Po, po vlla, po tani, ça s'më va kjo? Po jo, or, burr, jo. Da, a unë them na i borxh do jetë vllai, ose, Ishallah s'është ajo e bardha atje edhe s'rri dot pa te edhe nuk e di se s'ka mundësi tjetër. Edhe, edhe ajo është. Ajo, unë s'e vë n'diskutim, ere. Unë them në një këshu, vlla. Ti Olsi, ça mendimi ke ti Olsi? Ke naj mendim apo? O vllai, unë s'e di, o vllai, ça mendimi t'i jap se e kupton. Po, Unë ja po thash, jo, po jo re çuna ajo se ça thoni kështu re se. O, o ndërtim Bogdani, ça O dope, je shumë mos besues në natyra. Dope, sa herë ke Unë dëgjuar shumë, histori? ty do O të dope, më thua, çfarë bërë se sa se herë hapun në kështu jetën se ma na tënde çosh një lajm. ke Hapun kot dëgjuar kështu. histori apo ke parë histori në televizor dhe ke thënë uqi arokë dhe kjo ka ndodhur. Ore, dakord, ndodhin me njerëz, okej, po tani te ky nuk më duket tip kështu Ore o vlla vlla, tani. ore shikon Mua një më duket lajm, tip hallexhiu o vlla. ore vlla, shikon një lajm, thoshte me një fjalë, e kam parë një radhë, unë ishte njeri, thoshte 73 vjeç burrë, ore, ishte ngacmuar një 28 vjeçar, burrë edhe ai tjetri, e kupton, 73 ky o vlla. Bythqir 73 vjeç, Ja. në parti, dhe thash, uqi arop, thash edhe këtë e pash. Vlla, nuk i di do mund të ketë edhe ndonjë gjë që ne do themi Ore ka po tani ndodh. unë ore tani unë i kam parë këto pjesët e Big Brotherit kur dalin ata çunat dhe e thonë jo më kanë përdhunu të vegjël, unë mendoj se ato janë intriga të Jo, ore, e kanë stacioneve qenë vlla, mbyll, jo. valla e kanë qenë mbyll vërtet e kanë lënë me pasoja. re. E mor mirë dhe qire ro fare o burr. Po ça profe re. Bre O po e profe, kanë bërë, prandaj o del aty profe, tjetri dhe o profe, po që e gjetëm zgjidhjen. Shio, shio, ky, ky njeri thot këtu, ja kishte kërkuar ai i madhi këtij O që profe, kishte pirë dje, o thot, ça profe, thot are. o profe, po të futet ke dhoma Ça ma rrëfimit ai. momenti. Valla ai vetëm në dhomë rrëfimi mund të shprehet, po dhe aty e frikshme është. Jo, jo, e di ku mund të shprehet ajo profe në atë testin me ato që i vënë nëpër krah edhe nëpër Atë krahëror. vetëm po ta marri përsipër ai fratellua. Vetëm ata t'i bëjnë pyetje në qoftë se gënjen, t'ja nxjerri gënjen, thot vërtetën. E kupton Nazar, po ta marri ai fratellua në pyetje, aty i shpon dhe shurran brekt aty, edhe përgjigjet një më një. Po se merr ai se nuk do, i është mërzitur. Ashtu është shiu, është shiu ashtu është me me zona, atje binde këtu s'bie. Është mërzitur. Po e frenove shok se ja fute. Jo, or vlla e ka vënë au- kështu ore, në autopilot o vlla, ça thua? E ka vënë autopilot e. Ti more BMW, po se ke kështu ndaloj vet, kjo ndalon vlet, vlla, ul shpejtësinë vet, rri larg vet. Unë së BMW akoma s'e kam pa. Ka mundësia të BMW të do ta ngas unë para teje, po vajta në Shqipëri. Ja s'bo makinë. E, ça. Po dobe veç kilometra, s'ka fund rrugë. Si? S'ka fund rrugë thua. Po ça thua vlla, fare pra, fare. Shikoje makina, o, si shife makinë, ka mall mos ma mbyllin këta. Po shife brenda as 9 muaj makinën me zero, shikoje sa ka vajtur. O, pritse. Ja pe shikoj atje, 72, e shkon 70, sa është? 70.284. 70.084 milje, për, për 8 muaj. Që i bje, i bje me kilometra, sa i bje, 120, 120.000, 130.000 kilometra. Po aty vetëm. Edhe Klevisi aq kilometra bën vajtje ardhje. Jo, ja, e nxori kjo, shiko, e nxori këtë që for dangerous activity. Po. Po të paktën s'na e mbyllit, na tha vetëm warning. E, por të mbyllur ta mbyll pastaj, ajo do ta bllokon live-in për ca ditë. Në para ta mbyllin vetëm për 15 minuta ta mbyllin, tani nuk e di. Olsi njëherë 5 vjet i ndroj makinat vlla, i marr me zero, i shpjen në 300.000 milje, i heq qafe pastaj. Këto lloj makinash Olsi, se po të marrësh makina gjermane apo ame, makina amerikane vlla, deri në 120.000 milje të venë edhe të lënë shëndet. Po kjo çfarë është kjo? Kjo është Highlander bra, Toyota Highlander 7 vendëshe. Mm. Se di e 094, se di. Ore, pse se më aktivistin aty në Amerika? Që ta, që ta, a, s'po e merrni ju që kini afër nga ta marru në Amerikë. Pa ati. Ai s'ka patentë, ai s'bën dot kilometra. Po mirë mo, patent i nxjerrim se shpje mande nga Michigani, nga i kanë marrë tërë këta shqiptarët, që kanë marrë kështu me... Po mere, mere, më bëj kështu ajo. mo. Unë e marrë ere, po thash ta merje ti njëherë ta ndihmoje ti pari, pastaj e merja unë. Unë i kam thënë atij që këtu e 5 vjet para. Ti e ke me të kollajshme për të hyrë në Evropë, ai sa në Amerikë, se në Amerikë, Nuk nuk do, nuk do ai këtu te unë, jo, nuk do se këtu s'ka viza. në krah të Ka majtë, ka e pra? ka eks, ka ekspuls aty. Po nuk ka viza këtu, nuk ka, nuk eh, pin viza këtu, kurse në Amerikë ka viza, po. Ai ka kush çar kush do t'jap vizë Klevizit? A, o viza, ça viza e ka me në ky, he. Këtu ka çdo gjë vlla, s'ka vetëm viza. Viza amerikane pra. Këtu edhe atë tre fleçin vetë e blen në dyqan, s'ke nevojë. Po pra, prandaj po Ta them, le... po, viza amerikane. Po loto, ka loto? Oh, sa dush. Ja. Aty që ka Ke një, fiks, nuk lozet. o profe është një kështu lejohet nga shteti ajo, kështu është vetëm për shtetin, e disa vajti një herë ajo është me numra, si tip me gogla kështu. 3 bilion dollar vajtja, 3 bilion dollar. Y, Shumë lek pas e vajtë, po kush e fitoi? A ku merren vesh? Po a marrën në 3 bilion dollar, ti mund të marrësh një një e 600, një e 700, se tjerat ti mbajnë. Ore një pyetje kështu nga publiku, po gay ka andej shumë? A ka gay këteja? Po kur ka Shqipëria, s'do ketë Amerika. Kjo ishte drejt për drejt për Klevisin shumë, e tha dopja. Po jo, re, ç'lidhje ka kjo me çmimin e orizit njëherë, po hajde. Je, je fiksuar ti me ata, vlla, lëre ere djalin, bëj jetën si që do, vlla, qa ke? Po beqa do jo. Po beqa të bëj po Sa vraj. i ka? Ha? O, ore, Olsi, ti e beson këtë iden që e të kyre, se ky, ky Allahu na Se ruajt, i ere. ka shumë. Po ti se e mbyll shumë. Jo, thash u shkuta na juve se po më shani këta alla, se juve bëni sikur orën gjithë atë kari, sikur më shaj mua me familje, këtu, po më shaj mua rjesh, ka një orë. Me kupton. A, mo klevis, mo klevis. Ka më ndodhi, se ti them faleminderit unë këtyre që më shajnë. Po dope, a ke mall për Klevisin? Ta se kam vetëm me mua, ta kështu e A kam ka, me a gjithë. ka, a ka mall, Për Klevisin. mall pills, kështu mall kokra, apo mall, mall, do me thënë, Mall, o vlla, mall. Madhe, po, valla, ku, madhe, si di fjalën madhe. A sa do po, të mungoj unë juve se keni idenë. po se marr vesh se ça mall je duke fol, mall si person apo mall Se keni pills? ide sa do të mungoj ty, kjo kocë këtu. Vlla, mall, o mall, ta takosh. Jo, po na i gjë troç fare, vlla, pas, pa asnjë lloj interesi, pas gjë. I pastër në më vraftë i madhi Zot. Me një E këtë mora, donin TikTok. o Ledi, e mora vesh, e mora, po. Profesorja është intrigante, po. Adrenalinin që ja jap unë juve, jo vetëm juve. Po dhe që ja kam dhënë që në fillim. Te ka asnjëri, po. Ka lozur ca kohë flamurtari me Barcelonën, e mbaj mend. Po lere flamurtari, se flamurtari ka, ra, ka qirë Barcelonën mbyll 8 me 2. Qa flamurtari, qa po ngatron? Flamurtari ka qirë motrën Barcelonës e ka ra 8 me 2, e kuptoti? Po. Po, e, po do thotë është legjend lëk. Po pra. O Klevis, ku, a, ti nuk qe lindur atëherë, Ja, kur shu ra jam e mund unë si flamurtari. Fiks. Si vula në pasaport, fiks. Me drejt. Po tani janë heq vulat e pasaportës, o Klevis. E po se di djali këtu. Do na lesh rahat Allah apo të të hap krahun përfundimisht më pyet. Sa s'po të ngacmoj, s'kam ngacmuar ndonjëherë. Mirë ka e Nazar, edhe ti pse i thoj që Ja, janë heq Dire, unë të vulat o ngacmoj, shok. Nazar. Nuk ka mo vula pasaporta. Pse ja thoj atë Nazar? Unë s'po të ngacmoj, Po Nazar. ofendon Nazar. Pse unë ç'të ngacmoj? Ë? Ç'të ngacmoj? Si jo se keq i çfarë Allah, të, të komand, të them unë ty në një gjë, jo, s'u them, të komandoj as ty, as ty, as atë, as atë, as atë, as atë tjetër, as atë tjetër. Hiç Allah, le, në rahat. Se kush të komandoi ti? E në rahat Allah, se kur të shaj ty me komente e bën namin ti. O Klevis e ti the, o Klevis, o, o Olsi, më fal pak Ols. O Klevis e ti the një fjalë do na mungosh e do t'u kërkojmë. A mendon se ne të kemi shfrytëzuar ty apo këta të Jo, kanë jo. shfrytëzuar? Po jo, Po si? se them për ato, unë, Allah, po. Po për çfarë po ti po e thua sikur ne Mua ta po më kemi shajnë familjen, po nevojën. çfarë prisni ju të them faleminderit unë vëlla që këta që po më shajnë familjen? Po mirë mo ç'kemi ne me ata Juve i se thoni ç'ka këta. faleminderit. Po jo re Profesor, vëlla. profesor, kur të shajnë ty o vëlla, se të gjithë na shajnë. Kur të shajnë ty pa lidhje kot o vëlla, edhe mua pa lidhje po më shajnë. Po. Ç'a i thua ti faleminderit? U qifsha robt. Unë them u qifsha robt, gruan, motrën, fisin, katratisin, Se kartallogun, paska e qa më paska man dal pragu derës. paska dal shteti këtu, bo bo sa të keq janë këta. Ata që Po më mirë, shajnë, jo ata që s'më po shajnë. mirë ata. Klevis, këtë kokën pse e Respekt. lush? I rujt zoti. O Klevis, kur shan këtë kokën pse e lush? Në vdiq anarkist. O Nazar, nuk e qenë kështu ti vllai. Kush të E ka po futur? çuni Nazar vërtet. Ë? Ha? Qa ke se nuk e qenë kështu. Si kështu, pse çat çat bono? E nuk bëri brenda gallatës, bëj mai gallat. Pse? Po si Kjo është gjë muhabet pikërisht tani gallat? ngacmon tani që jam unë tym. Po çat bën tani, çaj. Po pse s'frytëzon rastin që jam unë tym tani? Çat thash, po pse thash ai gjë? Po ti e shikon që unë jam i ngarkuar, unë, qa? I njerëzim jetë. Tema ngacmon më shumë se ç'duhet. O Klevis, o Klevis, o Klevis, Me ty me Klev- këto me Fabiolale, o- me të. Po, o, o Klevis, se unë nuk dua të futem këto muhabete se këto janë tuajat, por ti them ja dy, e ke ke plakën aty, ti them dy fjalë vëlla, se ti nuk përgjigjesh asnjëherë vëlla, vërtet nuk e di ça ça problemi ke vëlla. Bëre në privat do po jo këtu të kam thënë. Po nuk nuk e nxjerr ky re, as privat, po e di unë tani. Po. Qa ka vlla? Ore nuk dëgjoj më një sekond tani. Dëgjoj një Janë sekond. ca gjëra që s'thuhen me fjalë ato po. Po do be, ky do vizë amerikane. Klevis, lari drejt komentet apo. Po s'u them faleminderit unë. vlla. Po jo re mbylli komentet o vlla, se s'është dita sen tende sot. Mbylli komentet kaq. A ju keni gjetur mua, ju qifsha gratë në pis, keni gjetur mua, kurse funa i tjetër se shanë. Me gjetur mua, ju qifsha ropë në pis, se s'u kam bërë asnjëherë keq, ju qifsha ropë në pis. Tani mua me familje, ju qifsha ropë, unë që ju kam mbajtur me të qeshur, ju qifsha ropë në pis. Edhe i qifsha motrën edhe çaj po mban pragu ai që qesh, po me komente. I qifsha ropë, edhe ai që po më shan dhe ajo që po më shan. I qifsha ropë në pis. Edhe respekte me zemër me shpirt për njerëzit e mirë. Na do qofshin. O Are Klevis, ti i ka ndeti, s'na erdhe përballë. o Klevis, do hapim i lojë se i duen ca lek do pe usës se ka ngel pa naftë. E, Olsi, se s'dua se do ma mbyllim. Full e kam vlla. Sa sa i hodha gjë, sa i hodha 65 dollar vlla. Mu më vjen keq për këtë provë se është mërzit shumë, vëlla, e ka përjetu shumë Po keq. që të ore djali. Ropja. Lazaj, një po të qeshur djalit. Jo, jo po qesh për do për usën, shok, s'po qesh me ty. Se e merr seriozisht. Hajde, na dha, hajde. E merr seriozisht do për usën kur i thu për naftën. Kthehet serioz djali direkt. Mirë, o Nazar, mirë. Opa. Ua, e maj me këtë parkimi. Po ti këtu e parkoke për herë. Në rrugë, o vlla, kam parkingun andej, po në rrugë e le. Këtu e parkoke për herë. ti. Po pra, po kam makinën me të sigurtën, ore, shko. Me kamera me tera, vlla, qa? S'ka një bërë. Po këto kamera ja ke vënë vetë do për usën? Kamerat, a? Ja marrë në te. Jo, jo, ore, i kishte kështu vetë, me, kur bleva makinën, na i dhanë atje free. Super. E ka Po i pas bleva, vlla, i ble kamerat e i blesh vetë, kush t'jep gjë në Amerika, asgjë s'ka falas në Amerika, vlla. Ne dhe ajrin që thithim e pagojmë, o Olsi. Qera. Kja ke si Klevisit e ti. Edhe qa E, ti ashtu, e paguan. po normale se tani unë kam njoft Klevisin, kam njoft ty, të shok. Mos e hiq veten me njanë, pastaj kështu i bie. Jo, jo, e drejtë, e drejtë. E, e, Po ke plazhi, e ke dy fish apo kështu tek? te plazhi. Kur del në plazh, tha, pagu dy fish apo ajrin apo e pagu kështu? S'kemi plazhe si kini ju, vlla, ne pagojmë 30 dollar parkingun dhe çadrën me vete, vlla. Këtë e kam për një që po më shani, jo me ju njerëzit e mirë. Profe ironiku, profe ironiku. Okay. Vetëm ku i ka ardhë mesazhi nga lart. Ma boni mu, qa thu ti, tha, do me ma fut mu ti, tha. Do ta kishte lënë makinën pa arsye fare. Edhe për të mirë kena thonë. Vetëm i gjota të dish. Vetëm i gjota të dish. Se asnjoni s'ta ka pas i hake i hile në këtë muhabet që ta kena po. Ta kena bo drejt për drejt, pa prapa shtesa, pa intriga, pa asnjë lloj gjëje. Ti tani do ta kuptosh, kuptoje, s'do ta kuptosh, vlla, je 37. Je 37 vjeç. Ik se si them Asini faleminderit unë me këta me komente që më shaj familjen se unë aqi miun e shtëpisë, e Po kupton? le më këto më vlla, këto po flasim Po, këta janë për të shi rob, këta që më shajnë mua me familje, kupton? Unë jam Këta për të miun, po shi më shajnë. motrën Po, kush shqipja, qa po. vlla. Po rob ty qifsha, edhe qa bë mam braku derës, që po më shajnë me, me familje. Respekte për njerëzit e mirë, kaq, mbaroj Ika filmin. prove se s'ky e ka po me i vrim. Pa ika tani futi na një suplaqa na lira atë. Po ik se s'jemi në terezi, ik na lira atë. Okej. Kur ta hash paninen, shifa është e kafshume, apo e ke lon pa kafshu. Ik suplaqe Ika profe, ika, ika se kjo është e qenë. Ik se janë terezi. Po unë na myti Terezia. Unë e kam Terezi, unë, unë me thonë drejtën në shoku, kam halle, po nuk më përdor njëri. Ha? Kam halle, them, po hallet e mia s'mi përdor dot kush. Se kush po mi përdor hallet e mia? Po tani kështu, kështu na ke lënë me kuptu me këtë vis. Po ik o Nazar, vlla, ik, vlla, ik shiko. Unë të respektoj, Okej. të kam respektuar dhe ty dhe Edhe unë të kam Edhe respektu, të do të respektuar, respektoj. po. E, Edhe unë do të kaq, respektoj gjithmonë. Për mu ishte hera fundit që diskutuam për këtë muhabet. Ty të rritë Zoti, Të rritë të jepi Zoti, qa? drejtim. O çuna, notën o çuna na e boni Allah se u lodhëm. Respekt e shihemi në një live stream tjetër. A është, a i thuhet live, a i, a i thuhet live stream, o profesor? Live stream. Live stream. Live stream e ke ulëritje live. Me moto, fare. Tu fola veri English, English. No, Ik, Nazar, s'ka gjë, qef, vlla, qef. English, qef. no, dhe të shumë e përshafoj krejt dhe respekt. Oh, jo, i që në ka gjithë. O Edvard. Oh. Botërori në datë 11 më se fillon. Sa zgjat një muaj, sa zgjat. Mamani karin jo, ti që the qaj. Ta qaj te pithi gruas tënde. Aty te pithi gruas tënde do qaj. Dhe i bëj llap në pith, ti që the qaj. Në t'i bëj llap gruas tënde djali. I fus gjuhën në pith. Se si e ti zoti nga komenti që bëre. I fus llap në pith gruas tënde. E do kështu ti? Ja kthej unë kështu. I fus llap në pith gruas tënde që ti ishe me koment. Ja, çaj pidhin. Po mos ke gruaj. Ti qi motrën. Unë në Po bythë. s'ka as motër. Më të qi atë në bythë, ti ja qi rob, ja çaj tapën e bythës. Po kam një orë që po e duroj, shifsha rob, po më shani në familje kot, pa bërë ndonjë gjë. As po bëj gjë asgjë, shifsha rob, po më shani familjen kot. Se hajde dhe të bësh gjë, shifsha rob, pith, po fajin e kam unë se keni juve. E fsha këmbën unë. Po të bësh të shkem. Po jo, e qa loj me dënim do bëjmë, po qa loj ama. Ty s'të njoh fare, po të bëj moderatore. Me që më them, po bëj moderatore, ti pastroj, pastroj. Vajti një po ngarkojnë.